Toli, şu cal çengeti. Cal, cal aşkı. Kaçın ipteyi kurban, cal. Fanne. Di. Nuk çenge mentori. Erda giymi. Giymi. Güz oturu yapıt kırkan. Të një tjeta, djelash. Qisa muaj po të kërkoj dhe më në fund të gjeta. Unë jam babaj Tolit. Tolit? Më kanë të rguo si të ke qenë me te, kur është plagosur. Se ke bartë në shpinë 2 km e ma tepër. Jem takuar me te dy herë gjatë luftës, para se të vritë. A i vetëm për ty me fliste. Dëshmon të shumë. Nuk kuptoj. Nuk di për kënd po fletni. Po flas për Tolin. Për mentor Sylën. Ti e ke bartë në shpinë të plagosur. Kështu me than. Nuk më kujtohet. Un nuk e di, nuk më kujtohet. Po këta të UQK-s, shtabi UQK-s me treguan për ty. Ata nuk din kur gjë. Ka është puna e ti. Më thënë se e kanë zirë djallin tim të plagosur nga vija e luftës. Në atë rast edhe vetë është plagosur. Dhe ashtu i plagosur e ka bartë në shpinë 2 km deri të saniteti. Kështu më thënë. Më falni, e keni djallin gjallë. Është pëtoj Toli. Jo, ka vdek në plagë që ka marë.
Por heroizmi dhe vetë flimi djali tuaj është i pashoq. Erdha t'i falenderoj. Të hymra na pushoni pak. Jo, nuk kam kohë. Me ik autobusi. Nuk po kuptoj. Erdha t'i falenderohem dhe të bisedoj me të për djalin tim, por si duket me pas kanë udhëzuar gabimisht. Jo, nuk ju kanë udhëzuar gabimisht. Djalim, shpesh e përmend mentorin tuaj, sidomos kur ka zjarmi ose është në agoni. Vazhdimisht thret, toli, toli, mos u dorëzot toli, mbau toli. Sa herë kam pyetur kush është ky toli, por nuk më është përgjigjur. Vazhdimisht hesht. Është i sëmurë. Përveç plagëve që ka marrë në trup, ka dhe një plagë, thellë në shpirt. Kjo plagë është më e madhe se të gjithat. Nuk po mundem të ndihmoj. Mua djali nuk më kthye nga lufta, por ti e paska më vështirë. Të paska kthye vetëm një jeti. Zoti të ndihmoftë. Anglishtes. Profesori më ka thënë, ose biri parat, ose më mosea. Gjentit lutëm, mos mi numra. E di krejt qka të mungën. E di. Po qka të bëj, nuk kam, ku ti maraj të bëj. Ato 500 marka që në edhe në shofte, agimit, shkuon u hargjun, kanë me vetëm 30 marka. Po durim dhe apë nëmës. Bëjmë diqka. E di si, kur qkojshë në shkollë, Veshë qizmet e Donikës, a ne? Ato, do të qeshen gjithë klasa me mua. Edhe janë të femrave, edhe janë të kuqe. Gjentit, lutëm, më kupto. S'kam ku i marë, s'kam. U vjenë shumë keqë. Duhet të them se shkollën e futbolit dhe kursin e anglishtës duhet të ndërkosh. Mirna. Kurse anglishtës nuk po më dhimëse, po shkolla e futbolit ta dish, jam e mirë atje. Gent, mos të lutëm, mos më ha shpirtin. E di qka, unë do të bisedoj me trajnerin tënë dhe e nuk të përja shton nga klubi. Qka do t'i thuash? Do t'i kërkosh lëmosh? Ne nuk jemi lypsa. E vërtej? E këte nuk e pas në dikë. Prej nesër do t'i vishë këpuzat e tua të kuqe. Nuk u dzonë as me i prejkë. E shre, as ato nuk një jepë? Po kush po e pyrë, për këte vendosi unë. Le ti merë qizme të zeza, s'ka lidi pësë janë pak të shkyra. Mbylle. Se zvjetë turpë. Ta nditën bredhë poshte për pjeci rrugache. Pun me dorë nuk prejkë. Nëse ku gjatë tjetër kishe mund të kujdesësh për vëndë të ndësmorë. Pse të kujdesim, a? Ai nuk e ka vendin këtu. Duhet ta dërgojmë në spital, atje edhe e ka vendin, në mesin e të qmendurme. Ai nuk është i qmendur. Ai është i qmendur. Nuk është i qmendur. I qmendur. Nuk është i qmendur. Agimi është i smurë. Duhet vetëm durim. Edhe Fatmiri do të vijë nga burgu. Qita do të bëhen mirë. Vetëm e ty kam probleme. Për Agimin, më mirë do t'ishte si kur t'kishte vdekë. Si kur se baba.
bileshte bëhero. Të tiki nga kjo shtëpi. Për çdo natë po e shoh ëndër babën, duke u rrëzuar i përgjakur pranë murit. Patmiri sigurisht kalbet në ndonjë varrez masive. Agimi i sëmur, i çmendur. Të tiki nga kjo shtëpi. Shtert, e zëmët, e rapdike për vjen. Ti qëfarë je, dhe do t'i kësh. Po ku do të shkosh? Ku? Shtëpin duhet mbajtur. Duhet kujdesur për Agimin, për Gentin. Shtëpia duhet mbajtur. Fatmiri do të kthehet. Do ta gjej derën e hapur. Do ta çelim derën. Ne do ta mbajmë shtëpi. Ne. Fatmiri nuk do të kthehet më kurr. Mos fol ashtu të lut. Ai është qallë. Qallë është i vdekur. Se nuk shkove ta identifikosh në varrezën masive që u zbulua në Makovc? Nuk shkove se e kam ditë se nuk është atje. Ata vetëm supozojshin. I ke dëgjuar edhe vetë lajmet me emrat e të vdekurve në varrezë. Ku e di ti? Tre! I varrosën pa i identifikuar fare. Do shta pikrisht Fatmiri ka qenë njëri prej tyre. Nuk ka qenë. Zemra po mandinë. Thellë në zemër, po e ndije se nuk ka qenë. Djalin e kam gjallë. Gjallë! Ka më dole të ashti. Nëna më ka thënë të më stole vetëm. Genti, sët nuk jam mirë. Mirë je, mirë. Kimi, qëfarë së mundi është tje jotja? Nuk e di. Më dhem koka dhe i haroj të gjitha. E ke nga plumbi që të ka rrukur në këmbë? Jo, një dit dhe të shkojmë bashkë në Drenicë. Një dit me djelë. Vërtet, pse? A nuk e dëshirë të shosh vendet ku janë zhvillu betejat më të ashpra kundër shkive? Kam dëshirë, gjithsesi. Do të vizitojmë edhe varrezat e shokëve të mi. Kati të gjithë shokët u kanë vrarë. Vetëm unë kam bëjtë gjallë. S'të duket kjo e pa drejtë? Qytet jenë andej, ju ka ndej, po andej.
Më falni, njihemi ne? Unë jam Liria. Ajo mjekja që më përzure nga shtëpia. Unë e pas nga përzëndit nga shtëpia. E pa mundur. Të ulemi diku dhe pim nga një langë. Edhe bisedojmë edhe pusho pak. Nuk jemi lo. Ti genti mos u përzi. Hagim si thua. Të ulemi? Nuk kemi shka të bisedojmë ne të dy. Po kemi, si nuk kemi. Unë mundohem të të ndihmoj, kuptoje këtë. Agim, pse sillesh kështu me mua? Çfarë do ti prej meje? E re, e bukur, e shëndosh. Nuk më duhet mëshira askujt. Dëgjoni, nuk jeni më të vegjël. Duhet ta kuptoni. Kemi ngel keq. Prej nesër do të dalë të shetë cigare dhe gazeta. Vetëm disa ditë. Ndi Alina. Bilet shetë, së shturpë. Dëmë shatarët e ti përshesin cigare e gazeta. Veç ti mu nuk më logarit heq. E si të logarisë? Shikoj e vetin. Edhin qka, të lutem, nuk kam nervat mere me ty. Nuk po gjej pun, që tri dit brevi në për firmat e ndryshme private, po kot. Sikur ta di e ti se qka po më thonë. E di. Unë ta marrë me vend. Trokita, trokita, po nuk me dëgjuat. Elmaze! Hajde, hajde, urdhëro. Mirë se ke ardhë. Urdhëro. Urdhëro, ullu. Erda me punë, me kalli me sipër. Na jo, pa e pi kafe nuk do të shkosh. I kam pi tri sot, vërtet nuk mundem. Fort mirë, edhe ashtu nuk e kemi as një kokër. Në na ime e thashtu, sa për adet. Donik, zonjën Elmaze kam shoqet mirisë. Kemi qenë në shkollë bashkë, 8 vjetë në një klasë. Vërtet? Edhe ti pas ke qenë në shkolla? Unë ka mendu se vetëm baba ka qeni intelektuali në këtë shtëpi. Ti e arogante dhe pacip, shparu! Nuk ka qenë t'il, po prej që ja kanë vra babajnë, kanë ndryshuar shumë. Ka o trauma, kanë probleme me te. Ka qenë prezente kur t'a vranë burin? Po, edhe kjo edhe genti vogël. Vërtet keqë. Shiko, Aide, unë e rratë të them diqka, po të them të drejtin me vjen shumë rëndë. Në spital, në pavionin tim, kemi nevoj për një pastruse. Dhe mendova nëse e kendo kendë. O, përëndia është e mundur. Unë ka 3 ditë që brev poshte për pje duke kërkuar që marrë do pune. Meniherë mendova për ty, edhe pse nuk isha e sigur ta do t'a pranosh. E rezervova vendin e punës, bisedova edhe me drejtorin. E, kur do t'ja filloj punës? Nesër në mëngjes, do të punosh vetëm një ndrim. Po pranon? O, edhe po pyet. Them drejten, kemi ngell shumë keq. Kemi ngell për kafshatën e gojës, si thonë. Do të rrim edhe pa buk, po ti pastru se nuk do të bëhesh. Sa t'jem gjallë, unë jo. Atëhere e ati në vend të nanës atë. Je re, shëndosh. Më falë, zonja shoqja e nanës sime. Veç po ta kisha babën gjallë, do t'u atregojnë të djerën këtë moment. Donik! Nuk erdha të ju përbuz, shpirti im. Por nuk kam si t'ju ndihmoj ndryshe. Nuk kemi nevoj për ndihma, tas kujt. Donik, të lutem dhe ljashtë. Elmaze, nesër do t'vinë punë. Them të drejten, nuk e gjetë në momentin më të rëndë.
Këdi, vajza jote me shqetsoj shumë. Edhe pse ndoshta edhe ka të drejtë. Bisedoj unë me te, e qetësoj. Shkova pra. Sylen. Ku është Agimi? Nuk e di. Ju kom thënë njëmi herë të mos e lini vetën. Unë isha në shkollë. Mendoj se e di ku mund të jetë.